Mirë se vjen. Po filloj me pyetjen e parë, e cila vjen nga Albani, na jep selam dhe thot kam një pyetje. A lejohet që të fejohem me një vajzë dhe të qëndroj një kohë të gjatë i fejuar sepse edhe pas një kohë të martohem sepse jam më i vogël dhe prindrit dëshirojnë që të mos jemi pari nga të martuarit. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahun e lartësuar lavdrojmë, i qojmë salavatet dhe selamet pejgamberit të ti Muhammedit, lavdrimi dhe pasha qofshin mbi të. Gjithashtu i qojmë salavatet dhe selamet familjes të ti, shokve të ti dhe të gjithë atyre besimtarve musliman që kanë pasuar dhe pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Në lidhje me këtë pyetje, do të flasë në thotë në dy aspekte. Aspekti i parë është e vërtetë se tek ne, zakonisht do thotë në shëshrinë tonë, është e njohur ajo tradita, apo e konsiderojnë se jo e drejt që fëmi do thot të martohet dikush që është me i vogël se ai tjetri, apo dhe në qashtjen e fejesës se vajzave në përgjësi. Do thot, ky veprim apo ky botkuptim në përgjësi në shëqiri nuk është i drejt, pra arsye se rrethanat nuk janë të nejta me të gjithë fëmijët. Ka mundësi disa kanë angazhime tjera, apo interesime tjera, do thot qoftë qështja e shkollimit, apo gjërat të natyrave të këtila, dikush tjetër do thot ka angazhime të tjera dhe këto i bëjnë varsish për e këtyne rrethanave, edhe rasti do thot për martes apo për fejes, si për femrën, si për mashkullin, mund të mos jetë do thot e drejt. Pra ndaj, them kushtimisht, është pa drejtësi që ndoshta të jetë një vones e cila ndodhë do thot me djalin e madhë, themi i cili ka fillu shkollimin dhe ka preokupime tjera dhe nuk dëshiran të martohet, është do thot më kat ose pa drejtësi që të jenë do thot të privuar edhe të tjere do thot të ndalohen, apo do thot të mosu ipe drejta që ata do thot të kërkojnë fatin, do thot partnerin e jetës, do thot, si një rezultat i kësaj neglijence që e bën do thot ky djali madhë. Kjo ndoshta është më duhet të jem do thot marr rigoroz në këtë çështje, në çështjen e vajzave, për arsye se koha e martesës së vajzave është do thot më po e quaj do thot më komplekse dhe më problematike sesa do thot tek meshkujt në përgjithësi. Pra ky është do thot aspekti i parë. Aspekti tjetër në lidhje me atë se ai lejohet do thot një mashkulli të fejohet me një vajzë dhe pas asaj fejese të ndërpri, do të thotë të vonohet martesa për një vit apo dy, do të thotë ma vonë apo jo, themi faktikisht do të thotë në islam kjo gjë nuk ka diçka të ndaluar, do të thotë është e lejuar, mirë po problemi është se kontakti në mes të fejuarit dhe asaj të fejuares, do thot në këtë rrethon nuk është do thot nuk duhet të trajtohet do thot sikurse raporti mes të një burri edhe gruaja, me një fjalë që ata të dalin së bashku, të shoqërohen, të zbavitën, të rrinë së bashku, e mos themi do thot ti kryjnë do thot edhe ato apo veprimet cila zakonisht do thot duhet të kryhen në mes të një mashkull dhe një femre të martuar. Këto do thot të gjitha janë të ndaluara të bëhen në rrethanat kur do thot në rrethanat kur është do thot akti i fejesës. Për arsye se nga vështrimi i Islam, do thot fejesa nuk është martesë. Fejesa është do thot premtim do thot për martesë. Me një fjalë, kur babai i vajzës i premton babait të mashkullit apo vet do thot burrit se un do thot do të ta jap do thot vajzën time për grua. Ky është do thot ai akti i fejesës nga vështrimi i Islam. Dhe ky veprim do thot është premtim martesë, do thot nuk është domandonjë diçka tjetër që ne do thot ta trajtojmë do thot martesë kët. Nëse për çdo rast dëshirojmë do thot që të jetë kjo do thot raporti më i afërt në mes të fejuarit dhe të fejuares, atëherë detyrimisht duhet ta realizojmë aktin e kurorës, që nuk është kusht do thot që ky akt do thot të jetë në të njëjtin ditë kur do thot burri e çon gruan në shtëpinë e tij. Me një fjalë, neve mund ta bëjmë aktin e kurorës mas fejesës, do thot të ulën do thot prindri i vajzës dhe burri me dëshmitarët edhe hoxha, do thot ta bëj aktin e fejesës aktin e martesës duke caktuar mehrin, duke marr përgjigjen nga të dy palët, edhe caktohet mehri, edhe të konsiderohet do thot ata të dy burr e grua dhe pas kësaj disa kontakte janë do thot të legalizuar.
Megjithse duhet njeriu do thot këtë rezerva për ato raporte do thot që janë të afërta në mes të burrit edhe gruas që zakonisht bëhen pasi që ta merr do thot burri gruan në shtëpinë e tij, do thot të vonohen ato kurse raporte të tjera për shembull dalja apo biseda në telefon apo vizitat e ndërsjella nga vështrimi islam në këtë rrethon është janë të lejuara në përgjithësi. Zoti e di më së miri.